2021 dhe deklarata e sotme. Në deklaratën e vitit 2021, Rama përmend fjalën kur. Ndoshta do të ishte mirë që ligat shqiptar ta heqin fjalën kur nga fjalori, sepse ata edhe për shkak të jetë gjatësisë në pushtet, ata nuk ndryshojnë, ndërkohë që ndrojnë rrethanat, në të cilat ata atyre u duhet të thonë të kundërt në asaj që kanë pranuar një herë më parë. Koherenca nuk është një kostum që u shkon politikanëve shqiptarë në përgjithësi. Në debatin e sotëm ka, që do të vazhdoj gjithsesi, ka dy linja, të cilat ngjajnë me shqetësimin e dikurshëm të socializmit në vitin e largë 2006-2007, kur Sali Berisha bëri një akt politik gjithashtu, duke pranuar një grusht me Ujgur, provincë e Kinës, diskriminuar atje për shkak të etnisë dhe të fesë që erdhen këtu. Kur kujtoj tensionin e madh të socializmit që po vinë ata, po na prishin me Kinën, po prishin balancat e njërën tjetrën, ai ata kishin ata po na prishin me Kinën. Pra, ai diskutim i djeshëm. Për te ironisë sënde, kjo ishte... E, kam sërëzisht. Ishte, nëse nuk kemi halën se përpërshim me Kinën. Ishte një debat të cilën... Ne kemi halën që këmën e Adem Jashaj në stadion për 5 vjetë, do e në gjithë në gjithë të që rëmbojnë. Shqetësimi i dikurshëm i social...